sa mund si ka, ose nga eksperienca, sa gjasa ka që një pacient të vi i shqetësuar për një njollë, për një nishan që i ka ndryshuar, dhe kjo ka të bëj me kulturën, apo me vetë mënyrën se si ky lloj kanceri lëkurës të lajmëron, ose të informon për rrugën që po ndje. Me keqardhje e them që për kulturën e vendit ton, ende nuk është sensibilizimi i masës, për të trokitur tek dermatologu, për të kryer një kontroll rutin periodik të lëkurës, një herë në vit në mënyrë minimale, për të kërkuar dermatoskopin, kontrollin e nishaneve, apo të çdo lloj elementi të ri që del në lëkurë. Unë do doja për paralelizëm edhe një tabel që tregon le të themi situatën në vitin 2018, është një tabel. Nuk kemi një tabel tjetër, më thonë nga regjia. Është një tabel që shënon vendet e rajonit të Ballkanit, edhe pjesën e disa vendeve të Evropës Qendrore. Ku renditemi ne? Ku pozicionohemi? Atëherë, në atë renditje nuk ekziston, nuk ishim të renditur fare si vend, por le të themi vendet e rajonit siç është Bosnia, Mali i Zi, Rumania, kishin vlera të mortalitetit nga melanoma rreth 30-40%, krahasuar me vende si Zvicra, Gjermania, që ishin rreth 1/3 e këtyre vlerave. Pra, 12-15. Faktorët e riskut janë të njëjtë. Kjo do të thotë në një interpretim apo një analizë shumë të thjeshtë që vendet të industrializuara kanë politikat shëndetësore, ose vetë sistemi shëndetësor i tyre, mundohet të targetoj edukimin dhe promocionin e popullatës nëpërmjet sensibilizimit. Por nga ana tjetër, edhe fushatave të screening, të depistimit, të tumorit, të melanomës. Atëherë, ajo shka unë do doja shumë që të trumetohej fort, është një thirrje që ne si mjek të paktën në vendin tonë, dermatologët, i bëjmë masës popullit të vinë tek mjeku dermatolog në mënyrë periodike, të kontrollojnë lëkurën. Një herë në sa kohë? Një herë në vit. Një herë në vit. Dhe ne për fatin e mirë jemi në muaj e sensibilizimit ndaj kancerit të lëkurës. Kështu që është periudha më e mirë për të trokitur në derën e dermatologut. Megjithatë,